thjesht situata në Sarandën tonë të bukur, që do duhet të gjithë vinin të shionin ditën me dia dhe detin në fakt, në këto ditë të ngrota, në këto orë të ngrota. Atëherë, edhe pse masat nga qeveria dhe nga Ministria e Shëndetësisë sa po vinë dhe po ashpërsohen, këtu në Sarandë duket se ka një ndërgjegjësi minimal, mund të them, nga qytetarët për këto masa të cilat ata vetë duhet t'i marrin. Këtu pas krave të mi duket qartë një nga kafenet e qytetit e cila është plot. Student të cilët kanë ardhur nga Tirana, por edhe qytetarët të cilët nuk jetojnë në Sarandë, kanë ardhur për të shijuar fundjavën, rrezet e diellit dhe duket se nuk kanë fare asnjë lloj shqetësimi për këtë situatë të rëndë, mund të themi tashmë, të krijuar në vendin tonë. Parqet e qytetit me të moshuar janë plot, rrugët janë plot, makinat po vazhdojnë të lëvizin duke mos shmangur asnjë lloj lëvizje të cilën mund ta quajmë të panevojshme. Ndërkohë, Saranda është një nga qytetet me qarkullim shumë të madh me Greqinë. Greqia gjithashtu ka raste të shumta të prekurve me koronavirus. Si është e mundur që nuk kanë asnjë lloj frike dhe asnjë lloj kujdesi, le të themi. Ndërkohë që pjesa e të shkuarve nga Tirana apo nga qytetet tjera drejt Sarandës është e gabuar, të paktën si shton mjekët dhe si shton autoritetet e shëndetit, sepse mund të transportojnë, mund të çojnë virusin edhe në këtë zonë që deri tani rezulton të jetë e pastër. E drejt, në fakt në kemi dy pika lidhjeje me Sarandë, me Greqinë, kemi portin e Sarandës dhe doganën e Qafbotës, të cilët vazhdojnë të jenë të hapura, vetëm sot nga porti Sarandës kanë bërritur 18 udhëtar nga Greqia, është në fakt një numër mund të themi ndjeshëm i ulët në krahasim me numrin e qytetarëve të cilët futen në një ditë normale, por sërisht këto funksionojnë, qytetarët vinë, bëjnë ato kontrollet e tyre për temperaturën, historikun e udhëtimit dhe lihen pra të futen të lirë në vendin tonë, pas një lloj kontrolli tjetër. E në fakt nga intervista që ne kemi pasur në këto pika doganore, qytetarët shprehen lirshëm se nuk kanë frikë nga ky virus. Silba, të falenderoj, faleminderit për këtë raportim, të shpresojmë që Saranda të mbetet e bukur dhe e pastër, pas një të infektuar, do ishte shumë mirë, megjithatë asnjëherë kujdesi nuk është i tepërt.